Moti keq dhe temperaturat e ulta që kanë përfshirë vendin, kanë sjellë problematika në disa zona në bashkinë e Malësisë së Madhe sa I përket furnizimit me energji elektrike, ndërsa asnjë rrugë nuk është e bllokuar nga bora. Kreu I kësaj bashkie Tonin Marinaj thotë se të gjitha akset janë të kalueshme, pas rënjes së vazhdueshme të orteçeve rruga qafthore theth, është e hapur për të gjitha mjetet. Momentalisht nuk ka asnjë rrugë bllokuar, rrugët janë gjithë të zhbllokuara, pra flasim më për rrugët që simulohen nga RTSH-ja. Pasë bogë theth, kuptohet që firma kontraktore ka kenë në krytë dytyrës, duke realizua me shumë përkujdesje, zhblokimin e rrugës edhe në momente kur ka pas orteqe. Motikes dhe I rafor gjatë mbrëmjes së djeshme kanë cilë probleme me furnizimin me energji elektrike në Vermosh. Kjo pik turistike momentalisht është pa energji elektrike, sharon Marinaj, I cili thekson se grupet e OSHE janë në terren për riparimin e defektit, por moti keq, ja vështirëson punën. Ndërkohë të gjitha shkollat janë të pajisura me sistem grohje, shpjegon kryebashkiaku. Vermoshi po punojnë dhe mendoj që I kanë taku dritat, sepse terreni janë shumë I vështirë. Momentalisht gjitha shkollat janë me ngrohje dhe me dron ose me pelet. Është eliminuar komplet ngrohja me energji që ma përpara në ngrohta apo me gaz. Në akset kryesore të Malësisë së Madhe që mbulohen nga RTSH, ndollen disa mjete borpastruese dhe fadroma që punojnë pa ndërprerje për të mbajtur rrugët e hapura. Problemi kryesor është mungesa e vazhdueshme energjisë në Vermosh për shkak të dëmtimit të shtyllave të energjisë elektrike.